Boris Johnson, i cili e ka njësër karierën e ti si gazetar, u ka thënë miqve se kur të largohet nga Downing Street, nuk do të nëzituj për të gjetur një pun fitim prurse. Alatët e kryministrit në largim, shprejnë se Johnson nuk ka hejshur dorë nga shprejsa për një rikthim politik dhe nuk dëshiron të bëja zgjë, pasi kjo mund të abënd të më të vështirë rikthimin. Si pas disa analistve, partia konservatore mund të jetë në rrugën e humbjes së zgjedeve të përgjithshme të ardhshme, dhe se Boris Johnson mund të jetë një riu që të akthej partin drejt fitores. Boris Johnson siguroj një fitore të madhe në vitin 2019 me partin konservatore që fitoj 66 vende, të mjaftueshme për të siguruar shumicën më të madhe që nga fitoria Margaret Thatcher në vitin 1987 më 5 shtator. Bëhet me dije se cili do tjetë kryeministri i Britanisë të madhe, Rishi Sunak apo Liz Truss. Për shkak të kërkesave të shumta dhe presionit, 58 vjeçari Johnson u dërhoq nga detyra. Ai ishte i përfshirë në disa skandale që rëndonin mbi figurën e tij, madje u braktis edhe nga shumë ministra e zyrtarë.